ter. Tu així per escola? Sí. On em dàs m'has dit, diem Homo sapiens. Xix? Homo sapiens. Ti Homo sapiens? Po. Oh. Homo sapiens? Që do të thot? Njeriu që posedon mendje, arsye, edhe pjesë barë. Aaaa, me vetijet plot. Plot. Qysh? Homo sapiens, hama. Bon. Na buks për kena me hongre ti hama. Që to buke kam? Ti hama, na buks për kena me hongre. Jo, morë jo. Morë të të tonë. Jo, nuk është ashtu që shpo me nënti, ja. Nuk është ashtu. Ja, nuk është ashtu. Qesh? Që shpo me nënti, ja. Hama, tha hama. Ua jo, bre. Sapiens. Sapiens. Sapiens, edhe sapiens si je. Për dyra ti ka. Edhe këmë edhe sapiens. Pu zotit, brof, morë dhe të tonë. Se mërë, mërë, la, shpenë mërë. Këna u ka shëndërun filozof. Filozof? Homo sapiens është qenje vedishme. Homo sapiens është njeriu. E vetëm ja qenjen këtë botë me vedije, me dije. E këtë të kofshin Homo sapiens dhe që kënë kështë. Ja, bashkë është jam Homo sapiens. Që kënë jeni me vedija, po këma shumë pa vedija, është pa ma shumë pa vedija. Këme kone vedi shumë në nëmë. Ua, më shumë ba nervës, oj, qurë. Më shumë ba nervës. Më falit tak, abdu këtë më fa qurë. Abdu këtë më fa qurë. Abdu këtë më fa qurë. Më sëmështi me të rejë para këti militi. Më sëmështi me të rejë para grove të huja se bosh hërë. E pëse herë hërë? Këmë rejë? Më sëmështi, ajni mirë të kapërë. Më sëmështi me... Më sëmështi, jamë. Paka familjen... E, he, ja, ja. Qysh, pa ti paske pas gjitha drejtat, se ishe unë jam e shtypne. Kur e shtypne? Ja, kom shtyp, kur e kom shtyp. A e shtypne? Jen bota vjeta. Jem kone shtypne, as i qik, as i grua se leje i vjetin me kone shtypne, kur më së për, për i budalin sa më shtypne. O, më sjeloj qurë, më sjeloj se... Pa ka fa... Mona, më rema... O... Pala, më të ka ma hini. Normal. A ma hini? Normal. Më së më gënjeni, a ma hini, e ja koj ta në unë. Ja, ja, ja. A hajgore për bëna? A hajgore për bëna? Mbani qëtësi. Mbani qëtësi? Pasha familjen lafë qivë qëj. Qa është kjo dashëri kështu? Dashëri? Dashëria e vërtet dhe një herë është edhe me rahje. Edhe me rahje, që është prej një, me salinjë. Që është ta ka shprej dashërin e parë kë? Dashërin kë, pa ishë me tina, pa që fa shprej. Shofi! Ka orë mësitit dhe vëllaj përshim ma ki shprej kë, se në shpi shamjet. Mirë! Mirë! Mirë, erë mësitit e u regulushe, me pas pas e kise marra? Qare s'ka pas ta marra. Qështë mësitit? Mësitit në zotë e vropë sështë, ta shka shkuaj. Për vetje ka mësitit, oj qura, e pedin? Për qështë erë nga i shanë kërider mësitit, është i malë, i mëzëti. Si gjoja. Si gjoja, ne si gjoja ja ka qëllu se ke si gjoja, arë? Për kushkova për shpartë. E këm na matë mësit, për tri herë ka thikë. Kure ke pa mas pari këtu? Kure ke pa mas pari këtu? Kënë burëna? Për hirtë parë, po. Te kryshin i pionit. Për hirtë parë, këmë po mas 6 mujve. A mas 6 mujve? E për hivi dhëndër se po? Terro, ko s'ka pa sa mujve ma terë. Terro, me loma, s'ka po tri. Uha! Dilke, dilke, zisha, kush për hirtë, as kush për delat. A t'kujtuet? E këna pas bo me rend, këtë ma holla hishëm. Po lëhë të athjim se keshë në dëgonë, hinë e dilë aty. Ja, ja. Me shumë mirë, me shumë batë temperamente. Më të kishë pas dëgonë, vili, pa pa dëgonë. Pa akcizë kja. Vec akcizë. E rati a imë sitë shpinë e mirë, pa shfa shpijet mirë, valohi që shtë flesha për zotë shpija për bjenë. Edhe... E këna pasë rrejt. Ditën e grove, që shka ljove, mirë? Ditën e grove? Po. Sytë po është i këmoj, se nuk i qilë qasë se... Drejtat, se ishe unë jam e shtypne... Kër e shtypne? Ja, kom shtyp, kër e kom shtyp? A e shtypne? Jenë bota vjetash. Jem kone shtypne, as i qik, as i grua se leje i vjetin me kone shtypne, kër... Më së për, për i budalin sa më shtypne... O, më sjeloj qurë, më sjeloj më sej... Për vjen mona, më rema... O... Pala, më të ka ma hini. Normal. A ma hini? Normal. Më së më gënjeni, a ma hini, e ja koj ta në unë. A tonë! Ja, ja, ja! A hajgore për bëna? Kënë mëre? A hajgore për bëna? Ja, ja, runu pak, runu! A hajgore për bëna? A hajgore për bëna? Mbani qëtësi! Mbani qëtësi? Pasha familjen lafë qivë qëj! Qa është kjo dashëri kështu, a? Dashëri? Dashëria e vërtet dhe një herë është edhe me rahje. Edhe me rahje, që është prej një, me salinjë. Që është ta ka shprej dashërin e parë kë? Dashërin kë, pa ishme tina, pa që fa shprej. Shofi! Ka orë mësitit dhe vëllaj përshima ki shprej kë, se në shpi shandjet. Mirë! Mirë! Mirë, erë mësitit e u regulushe, me pas pas e kise marra? Qare s'ka pas ta marra? Qështë mësitit? Mësitit në zotë e vropës është, ta shka shkuaj? Për vetje ka mësitit, oj qura, e pedin? Për qështë erë nga i shanë kërider mësitit, është i malë,
im zëti. Si gjoja. Si gjoja. Ne si gjoja la ka qëllu, se ke si gjoja. Pa kushkova për shpart. E këm na amatë mëset, për e herë ka thikë. Kur e ke pa mas pari këtu? Kur e ke pa mas pari këtu? Kënë burëna? Për herë parë, po. Te kryshin i blonit. Për herë parë, mas 6 mujve. A mas 6 mujve? E për hivi vëndër se po? Terro, ko s'ka pasë mujma tërë. Terro, me lo, mas ka po t'i. Ti ke dil, ke zisha, kush për hena, kush për dela. A shkujtuet? E këna pas bo me rend, këtë ma ho, Allah hishëm. A se t'jo në kryu në bankëmat, kur dush me hivi A jeti bidola. Po lëhë të athjim se se keshë në dëgon, hinë e dila ty. Ja, ja. Më shë batë temperamente. Më të kishë pas dëgon, vili, pa dëgon. Pa akciz, kja. Vesë akciz. E rati a im sitë shpinë e mirë, pa shfa shpijet mirë, vallohi që shtu flesha për zotë shpija të bjenë. Edhe... E këna pasë rrejt. Ditën e grave, që shkallu me mirë? Ditën e grave? Po. Sytë e poshtë i këmoj, se nuk i qilësha se të e paramendu këto qëfar zibi dhije, veç mja paramendesha vije hëvër. Se të karo keq, karo keq. Keq? Pë? Jo ma keq, veç me më paro fru u thje dhe i herë. Mirë! Qa paska? Ja, sonte... Qa paska? Sonte të kosht ajo Sofia që është gjithmon në tripin e vetë, e? Je në tripin e vetë. Që mu përzije gjithkuna, po këton? Je mu përzije gjithë për kalëzit drejtë, për të na në Kosovë e vërtet adham. A e vërtet adham? E vërtet adham. A në dyre me në qenë? Nëse do të kryosh armiq, veç thua i realitetin edhe kryove. Shua e ma John Luku. E, po mirë. John Luku, nije. A John Luku. John Luku. A ti shka ka thonë John Luku? Gjëlloku ka thonë, fëmija i pasalindër do t'janë gjitë pampirëshin. A, dhe ka thonë një filozofike. Jam, ja, ka thonë, fëmija i pasalindër është një fletë e bërë. Vesh, ati që ka thonë, dhe më kadrisa petë, ati që ka thonë. U dhishtë, ka? Jo, ati që ka thonë. Ka thonë, nëse mërë në shqyqojmë atër dhe të shofë, nësa kemi parë. Mirë. Tha, fëmiju, fosh një asapolindër është fletë e bërë. Tabula rasa, tabele pastër. Okej, a kalojmë në spektakl? Jes, për kalojmë, fëmija fletë e bardhë, për prinë në ka fletë zezë, a i dihet fare bëhët. A po, a? Te ke mush sonë të në to? Je mush. Adaptere i mirë ka mush. Kalojmë një kaptim tjetër nërë. A po, kalojmë një kaptim tjetër, si gjithëherë. Do të apoj një këngëtarë në vazhdim. Vjen një këngëtarë e cila gjithë mund ka mbet besnike nga ndaj publikët të sajtë, cilët jemi rritë. O, lem bret flasë bre zotë që dhe vro, bre që të me të hangër dreqi me dhe vro që të lem flasë. Falë, falë. Se është kesh për hemorideve kër t'ja hije i pilqe. Ku është i paskullë? Ti! Unë ndash me ditë jam homo sapiens! Qish? Homo sapiens! Ti homo sapiens? Po! Aaa? Homo sapiens? Që do të thot? Njeriu që posedon mendje, arsye edhe plis barë! Aaa! Me vendije të plus! Plus! Qish? Homo sapiens! Qa u bon? Na buks për kena me hongre ti homo, ha? Qa to buke kam? Ti hëmë u nana buks për kjera ma orë, morë të sëtorë. Ja, ja, nuk është ashtu që shpëmë në ti, ja. Ja, nuk është ashtu. Qështë? Që shpëmë në ti, ja. Hëmë, tha hëmë. Ua, jo, bre. Sapiens. Sapiens. Sapiens, edhe sapiens i e. Për dyra ti ka. Edhe hëmë dhe sapiens. Po. Pu zotit, brof, morë dhe të tonë. Se mërë, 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 Qenje vedishme, homo sapiens është njeriu, e vetëmja qenje në këtë botë me vedije, me dije... E këtë të kofë që homo sapiens dhe që kë nuk është? Ja, bashkë është homo sapiens! Që kë njeri me vedija? Po kë ma shumë pa vedija është, pa ma shumë pa vedija, kë me koni vedishme në nërë... Ua, ma shumë ba nervës, oj, qurë! Ma shumë ba nervës! Më falit tak, abdo këtë më tha qurë? Abdo këtë më tha qurë?